Ej, ka po shkojmë për qytet Marsa, çka po bëjmë? A shkojmë gjako? Ku? Gjako. Për që në gjako vë njëri? Këm një që krejt gërot për të të Mars dalën, burat kënë shperin. O shërëp. O shërëp, familë. Ku, o shërëp, shko? Shkojmë, a zatë e të më nëjë fave, një që së më nëjë pojë. Naftën për ta i ki? Mos ma jek naftin për qëtëm naftë dojë. Hajë, se së gojle, ta qësë. I qashtë të bravë, ne a jecëm? Jecëm venë, valoj. Që këm shili që të gjëmë së mërdhina dishka. Jënëm Gjakovë njëri, së ta shë qëmë fore në i femne. Kjo furë është e vështres, ha? E vështres? E vështres që po e gjakove, së klashon? A pa e palot! A thash, a thash! A thash, a ma... Këtë... A jena... Ti që nga... Graje su po nga shekull nga bo, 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 nga bo